Krejuja Luizni Tartan Lame ka akuzuar presidentin e Republikës Bujar Nishani se ka penguar procesin e legalizimeve, duke mos dekretuar ligjin e ri. Në një konferencë për mediat, Lame u shpreh se presidenti po lejon të përdoret politikisht nga majoranca e djeshme. Për fat keq, ky ligj kaq e rëndësishëm hyr në fuqi në mënyrë të heshtur, pasi presidenti i Republikës nuk e dekretoi, duke mbetur deri në fund midis dilemës të dekretonte këtë ligj që prisnin me qindra mijë qytetarë për efektet që do të jepte, apo të bindej urdhrit të Zotit Berisha për të sabotuar deri në fund procesin e legalizimeve. Lame u bëri thirrje qytetarëve që me përjashtim të ndonjë emergjence personale ku nevojitet për shpejtimin e procedurave për legalizimin, të presin në shtëpitë e tyre ekipet e punës. Mos bini pre e lloj-lloj spekulantësh dhe përfituesish të pandershëm, mos pranoni persona që ju thonë se përkundrejt pagesës mund t'ju përshpejtojnë procedurat. Mos paguani tek noterët çmimet që t'i kalojnë tarifat e publikuara. Kërkoju në personave që ju paraqiten në përshpia, ju tregojnë kartën e identifikimit të Aluiznit. 45.000 dosje të dorëzuara nga qytetarët për të bërë legalizimin e banesave qatë qeverisjes së Partisë Demokratike do të rishikohen dhe do të ribohen matje, pasi janë të paplota dhe me probleme. Kreu e Aluiznit Artan Lame ka theksuar se qytetarët që kanë një dosje të tillë do paraqiten pranë zyrave të Aluiznit dhe do të ribohen matje pa paguar asnjë gjë shtesë.